Edhe ajo mu më njeh. Ma din emnin. Faktin që më njeh, kur nuk më gjujke akuza, kur nuk mu, apo kupton, nuk mu lipit ke. Është step gjithmonë ndaj te, ha? Apo kupton, të më thonë, e kishat atë frikën se mos pjo, apo din, mos po Aha, mos po jep na informatë ose diçka për jashtë që ata mundet me qitë keq. Unë atë sa. Që ata e gjithmonë është step kur ke fol. Po të regon a Edi ato lot, cila kena një në role prej tyne. Ato lot janë konë edhe ku përmend edhe në Instagram, ato lot janë konë në ato momente veç e mendojsha vllavin tam edhe e kum bashku rastin që e kum pas me të, bashkojsha me vllavin tam që më kap ke mërzia për të. Edhe që ashtu e shfrytëzoj. A mund themi që ndoshta në situata tillë kur je nda, mund themi nga Dollçja e kun pak i rëndum emocionalisht, ndoshta ke mujt me përjetu pak keq. Po, keq se nuk kisha njerë për njerë me konë me lujt, mas në cilën me kop. Okej, ishte galja se kën me kap tjetër, a? Po dhe, desa merë viktima tjetër. Nëse si shkon Dollçja banore e Bigut, si vjetë, cila femën aty mrena të kish pështo ty? Cila ta kisha ungër? Cila ta kisha ungër mas parti? Nuk bëm bre që shtë mu shprejti. I tillë jam unë. Ti më njeh shumë mirë. Unë ty nuk. Okej, ndoshta i dhe po të me thonë cila dës që ja kish jep hapësirë, normal. Po do me thonë, që kjo loja e Eda, kuptone, do me thonë, ka, apo flasim për diversitet, ka njerëz të ndryshme me mentalitete të ndryshme mrena një shtëpis. Edi është i tillë. Pra, o hi me kon vetja, me nxon njonën nëse mundet, nëse jo me tjetrën, tjetrën, tjetrën. Pra, do të thonë që ky u kon sistemi i tina, që të sen e ka bo Edi. Ka arrit me bo edhe. E ka pas një moment të bukur me Dolqen, i cili vizoj për pamje jashtë, po. Shumë i bukur. Si qef, ka shku tepër, ka kalu me to, veç ka lidh diçka me bijën mrena. Nështë sot, ti shko mrena shtëpis, a kishe pas edhe me dikon tjetër lidhje? Lidhje, Jo, po thëm, jo. qatë bashkimin intim. Isha kun, që tash më pakun Si ishe kun që tash hala mrena? Që tash isha kop me djem ma shumë. Me djem? Me djem isha kop ma shumë. E E kisha kry specifikoj që ishte E kishe kry pjesën e Isha kry pjesën e Kazanovës, isha qy tash në Gangster. pjesën e Kasapit. Okej, po du me ta bo edhe një pyetje se kur ka dal ajo.